Hello njerës, kjo është Folderi. Një kontent i riko, ona ku më munu mi review artistat e ri që lansojnë muzikë të re në mënyrë të shpejt, shkurt edhe të sakt. Edhe për sot, e kom Folderin me veti, so let's see. Në munges të printerit me ngjyra, këto fotografi i kom bardhe ze, po është i qare Renati na e ndrejq pak sistemin, a? Pari vjen Eko me 9 minuta Ego. Lansimi më i ri i Ekos, artisti i ri të 360-shit, një artist shumë interesant që mua më shumë tipon pëlqen momentin kur nuk po kënon për sana që ndrona, për vrasje, për swag, për flex, për do gjona që nuk pishkojnë edhe shumë për fytyrë. Njëjtën ku Ekos pishkon shumë për fytyrë me knu për femna. Në diçka që ka bërë edhe tash në albumin e tij ose EP-n e tij në atë fundit, 9 Minutes of Ego, u ka folur më shumë për dashni, ka folur më shumë për gjininë e bukur edhe ku e ka përdorur shumë më shumë vokalin e tij. Definitivisht Eko shumë a i mirë momentin kur mundohet me knu, sësa kur mundohet me repovat se ka njëherë repturat e tina po t'inglojnë vetë si për këthimet në reperit që janë jashtë. Esenca ma e mirë është që njerës që t'ngojnë me mujtë me relate me punën tonë, dhe s'ka lidhje sa jeti i madhë, Drake është ndër artistat ma të dhajnë botë, po shumica njerësve mundën me relate me tekstet e tina. Remedy. All the hoes on the download, cash you po shumë vibe. Remedy jam më përtor, nuk jenë zekin. Edhe zëmër thys. Un po pi, nuk jam romen që e ly, qës jam kon zëmër thys, s'kom dash njën për ty. Jënë dy senet matë mirat kësoj i pis që në kartë prej Ekos. So, vazhdojmë. Hoho, Dzenti, Vitamin X. Një album, një EP, një mini album i ri i cili ka ardhë prej Dzentit, janë Sulejmani, një reper i ri që na vjen nga Maqedonia ose përdyshën nga Shkupi, një reper shumë interesant, i talentum te i mase, i cili shumicën e muzikës e bën vetë, të njëjtën ku edhe din me ndërtu muzikë edhe me bo qysh po bëhet në vitin 2024 muzika, një reper i ri që ka rrugë shumë të madhe për para. Për mendimin tem, qaj duhet është pak ma shumë me u fokusu në tekstit e tina, mos më u kalzu shumë i përsërishëm, edhe pse vitin 2024 mundet me u leju diçka e tilë, po të njëjtën ku me u dukë shumë shumë ma interesant. Albumi tina i fundit, ose EP-a tina i fundit, ta ka kalzu që është cup e fort, edhe mundet me napru diçka shumë ma interesante se që e namë sume një ma herët. Kështu që tu e di që Vitamin X vjen prej Trust Circle Music, pritë diçka shumë e madhe me ardhmën e tyre. E dy këngët e mia favorite në këtë EP janë Qaf VVS. Këtej çapo du është Qaf VVS. Djalëri punëtor janë tu hasëll në mëngjes. Edhe merr fry. I thash zemër breathe. Unë moni shem që na mos bote panik. Çe kjo çaj jam te bi vjen drejt prej shtin. Let's see se çka po na vjen në rrodhës. Elsa Mola Kolinar. Kolinar. Elsa Mola vjen me albumin e saj në Matri, një album që është pritur shumë dhe ka bu gati shumë, definitivisht një album që mu më ka pëlqy tepër. E kom pas dyshimet e mija në fillim, edhe nashta që lead single i këti albumi ka qenë Tables for Two, e që definitivisht është kanë nga jam jo favorite e këti albumi, nashta që mas paktin pëlqen edhe që mas shpejti mëj me skip. Definitivisht me në albumit ka kanë shumë të bukra edhe që jënë bashkohore që lidhen me kohën që na po jetojnë, po të njëjtën ku që t'inglojnë shumë pasër, që t'inglojnë shumë 2024, si për shembul kanë nga Untitled. Looked at me when I looked away, keep rewinding to that day. Hurt me. You broke me the most. Why'd you hurt me to the point I can't let go? Drit. Unet kisha ndjek si zjari drunen. Me ti put faqet si kur më thëjshe me po gjumen. Pisus. One is like the sun, colorful and fun, I can never leave. Shumë në shumë kong tjera të cilat jënë të mira. Qëka më kam pengu pak, është koveri, ka mujtë, heke që tekst krejtë. Ha? No, ishkom pak ma mirë. Nejse, po thamë. Vazhdojmë. Oh, Eptan E4Effort, mu më pëlqenë shumë kur producentat ose slash DJs prodhojnë diçka të vetën, e ka një kraft vetën, prodhojnë albume, EP-a, mixe, me shopa, gjona cilat vinë prej kuriositetit edhe kreativitetit tëne. Unë e mënoj që Eptan e ka rritë me bodi diçka të tilë, me një 15 minut shlezet shumë, ku ka mujtë disa kongë shumë mediocre, me këthynë për club bangers, edhe me mujtë me ilqu prej shumë DJ-ave të ndryshëm që lqojnë muzikë në për klubet tona. Pse mos me na e ndru pak e mës me hungër gjithë njëjtë. Ka nga jam favorite e kësoj epis? Tsunami, dijet. Na jena na, people superman na.
vendin i shtula, shout out. Dhe vazhdojmë. Oh yeah, Illo the Goat, ose përndryshe Illo, 039 është single i tira ma i ri që ka dojtë si vjetë një single që instrumentalin e ka pak si clips, ose ndryshe në Neptunes që atë viteve 2000 edhe definitivisht është banger, hard hitting song e cila kur të njënë në club definitivisht kom e shti me lean back ta ma si Fat Joe në kohën e tina kur ka bo kong për club ose kur e dina në Kosovë që shka bojë njejt edhe tingulli trend gete edhe big zik në atë kokështu që Illo definitivisht dy kongët e fundit i ka bo ma shumë për club, i ka bo ma shumë që shpishkojnë edhe lukët edhe aparencës tina, unë nuk besoj që kish mujt me bo reptura qash të rona edhe me thonë unë ta vroj këto, unë ta mësë këto sepse masanina veç po veshët shumë gjatë ajo edhe po kalën një ko edhe po bo është baja, kështu që ndryshimi edhe evolimi i Ilios në këto dy kongët e fundit është definitivisht dhe ma qep së shumë të lenë me mendu edhe me ndës për presë me po që akume në apru 0-3 në rëndë të zëbëdyshe peja prap. Oh yeah, erdhen vampirat, mal malishi me erdhen vampirat. Një ndër albumat ma interesant që na ka dojtë si vjetë prej hip-hopit, nuk jena mësu me një diçka t'il në Shqip edhe pse një big shout-out shkën edhe për Eltonin edhe Boyard Best cilët kanë qenë ashta një ndër njerës të parë që kanë folë këtë kulturën e vampës e dëmos në mixtape-in Cyberpunks, po Mal Malici vjen me diçka krejt tjetën me erdhën vampirat me albumin e tina që e ka një farë vamp feeling, e ka një farë rage beats cilat jenë kënë gjatë fanshme në Amerikë gjatë këtëre viteve të fundit dhe sidomos vitin 2020 kur ka ardhë Playboi Carti me albumin Hollare Red. Një album shumë interesant që ka gjithashtu edhe muzikë që ashtin me këthy edhe me tamanat e rejgjin që ta jepë. Që kam pengon të kjo album është pak miksimi në për pjesë të ndryshme të përshamull në vetur, mundet me uni pak keq ose ku është zhurma ma e nalt mundet me uni pak keq, shkako që përzien shumë elementi në të mërëna kongës edhe nuk mund është masanina me marë që atë 100% prej malit edhe veç përzijet si uji dikon në instrumentalin e kongëve edhe nuk mund është nashta me marë që atë backgroundin ose që atë barin cilin e ka lëshu kjo për ti me mujt me kuptu. Për shembul një ndërto është une nuk ndërroj, unë jëmë shpat deka. Për shembul të e lidhë me kongën e shpat dedës ndërroj. Për fond, po më duke të si me pas dit, për fond e kena Sahatin me Again and Again, një ndër kongët e mija favorite, në ashta konga e me favorite si vjetë që ka dojlë në gjuhën Shqipe, konga ma e mire dhe ma shumë të që është punu, po menej për me mujtë me realizu këtë sen. Taman na e mush atë zbrastirën të nostalgjike që i kena për kongët vjetra Shqipe, saj përket për shambull Adelina, Leonora, Arta Bajramin, për të njëtën ku e miksën edhe e bjen verzionin e ri 2024 me tempo të shpejt, drum and bass, me një farë Pink Panthers swag, një mënyrë që me mujtë ty me përjetu edhe me u knash njëtën ku me muzikën e ri që po e sjellë Sahati. Kështu që Again and Again definitivisht është një ndërkong të matë mira që është lansu në vitin 2024 në gjuhën Shqipe edhe krejt që ka punë përqenë është hype-i që është e marë Sahati momentalisht prej njerëzve si dëmas në përjetët sociale se generatat e reja kanë nevoj për me i qu për para që me mujtë me bo muzikë të mirë. Që është një ndërshambuj që të regon që bënë muzikën e mirë nuk ka lidhje se a është e njëta, a është me kona, apelu i publika që ashtu kur nuk i dihet ku mund është me shku. So, ky ke folderi e na shrijem folderin tjetër kur t'na e sjellin.